Një kryeministër qeveria nuk mund shqiptarëve nuk mund t'i mohohet e drejta për t'u kthyer në vendin e tyre. Është një drejtë kushtetuese e cila duhet realizohet nga çdo shteti përgjegjshëm nëpërmjet operacioneve të organizuara shtetërore. Shteti është i detyruar të vendosë në funksion të këtij qëllimi të gjitha mjetet dhe mundësitë për të realizuar shpëtimin e qytetarëve të tij. Është e papranueshme, cinike, jo shtetare, përgjigja e kryeministrit që nuk ka më vende për shqiptarët për t'i kthyer në vendin e tyre. Nuk ka më vende është tokfjalçi më braktisës me cilin i është drejtuar shqiptarëve ndonjëherë ndonjë kryeministër. Listat janë bërë prej kohësh, vendet janë mbushur, janë tokfjalçat më diskriminues që evokojnë diferencimin mes qytetarëve të një shteti, ditën që kërkohet më shumë se kur solidariteti njerëzor e kombëtar. Një kryeministër i përgjegjshëm duhet kishte kuptuar se askush nga shqiptarët jashtë Shqipërisë nuk kërkon të bëjë shëtitje në këto kohë të vështira. Por janë në pamundësi për të jetuar në vendin ku kjo kohë i ka gjetur. Për të jetuar në vendin kur kanë prindrit dhe njëkohësisht të pamundur dhe pa përkujdesje e me qindra motive të tjera për të kthyer. Këtu un kam përgjigjen që konsulja e përgjithshme Zonja Anila Pojani, konsulja e përgjithshme në Itali, i ka kthyer një qytetari në datën 27 mars të vitit 2020. Në këtë përgjigje, po ju a lexoj, konsulja Anila Pojani shprehet: "Përshëndetje. Ju bëj me dije se ka një plan organizimi për riadhvesimin e qytetarëve shqiptar. Por Italia, për numrin e madh të prekurve me COVID-19, dhe për numrin e madh të personave të bllokuar, ende nuk e ka aktiv këtë plan riadhvecimi. Sapo të kemi udhëzime konkrete, do të njoftojmë në profilin ton në Facebook dhe në faqen ton zyrtare." Kështu shprehet në datën 27 mars konsulja Anila Pojani në përgjigje të interesimit të një qytetari shqiptar në Itali. Ka dy javë që janë mbyllur kufit e Shqipërisë me Italinë, dhe ka po dy javë që qeveria nuk ka asnjë plan aktiv për riadhvesimin e shqiptarëve në Itali dhe për më tepër të riadhvesimit shqiptarëve kudo që ato ndodhen. Nëse kryeministri apo kushdo kërkon të shes braktisjen e shqiptarëve jashtë kufive si një mbrojtje të Shqipërisë nga ata, i kujtojmë atij se ata janë Shqipëria. Ata janë ne, janë motrat, vëllezërit, prindrit tanë, të cilët Shqipëria nuk i braktis as në të mirë, aq më pak në të keq. Sakrifica më sublime duhet bërë për të evakuuar qytetarët shqiptarë në nevojë. Ndërkohë, ballafaqohemi me një qëndrim arrogant e jo njerëzor të kryeministrit në kufit e absurdit. Ky absurditet merr përmasa krimi shtetëror për faktin se qeveria e ka të gjitha mundësitë për të realizuar këtë operacion shtetëror. Kjo është dita kur vendi ka më shumë nevojë për të përdorur shërbimin ambasadave dhe të linjës aerore shtetërore Air Albania. Faleminderit.